Të nderuar televizionistë, përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Top Channel, ku ndërshëllimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Komisioni Evropian ka kthyer përgjigje për çështjen e teatrit të ri, duke vlerësuar se ligji nuk e shkel marrëveshjen e stabilizim asociimit. Ndërkohë, komisioni vlerëson vendimin e qeverisë shqiptare për të amenduar ligjin dhe për të përzgjedhur ndërtuesin e teatrit me një tender të hapur. Reagon Partia Demokratike. Socialistët formësuan sot vërejtjet e tyre për projektin e opozitës në lidhje me vetingun ndaj politikës. Në mbledhjen e grupit parlamentar, Tauland Balla tha se projekti i Bashës dobëson SPAK dhe Byron Kombëtare të Hetimit, dy institucione që do të merren me hetimin e politikanëve, ndërsa projekti i Demokratëve është komentuar si autoveting i politikës nga politika. Top Channel zbulon se si mjekët kërcënohen, penalizohen ose pushohen nga puna nëse japin me receta ilaçe të shtrenjta me një bursim. Një prej mjekëve tregoi letrën sipas së cilës ajo është e kërcënuar me gjop deri në 180.000 lekë, ndërsa paga e saj mujore është vetëm 40.000 lekë. Mbetjet që digjen jashtë çdo kriteri në vend grumbullime jo vetëm që kërcënojnë shëndetin e njerëzve dhe ndotin ajrin, por në prenjas po bëhen shkak edhe për ngordhjen e baktive. Banorët janë alarmuar, ndërsa dyshojnë se shkak mund të ketë qenë shkarkimi i një makine me miell të skaduar. Sezoni i ri televiziv ka startuar në Top Channel, janë plot 25 produksione që do t'ju shoqërojnë për gjatë muajve në vazhdim. Top Channel risjell programet më të mira deri më tani, por edhe njësër emisionesh të reja, premierat e të cilave janë në orët e fundit të përgatitjes. Komisioni Evropian ka kthyer përgjigje për çështjen e teatrit të ri duke vlerësuar se ligji nuk e shkel marrëveshjen e asociimit. Ndërkohë, komisioni vlerëson vendimin e qeverisë shqiptare për të amenduar ligjin dhe për të përzgjedhur ndërtuesin e një teatri me një tender të hapur. Për këtë çështje reagoi edhe Partia Demokratike. Ajo i quan letrën e BE-s për çështjen e teatrit kombëtar si rrëzim të ligjit special fusha. Nga Partia Demokratike thuhet se ligji shkelte hapur garën dhe i falte një kompanie 205 milion euro. Komisioni Evropian vlerëson se ligji special për teatrin kombëtar nuk e shkel marrëveshjen e asocim stabilizimit, pasi në fazën aktuale nuk parashikon dhënie të ndihmës shtetërore për kompaninë private. Por përmes një shkrese zyrtare drejtuar kryeministrisë, komisioni ka mirëpritur vendimin e qeverisë për amendimin e draftit, me qëllim që përzgjedhja e kompanisë private të bëhet me tender të hapur. Edhe pse në këtë fazë nuk mund të konstatohet shkelje MSA-s, komisioni inkurajon autoritetet shqiptare të ndjekin parimet e prokurimeve publike të Bashkimit Evropian. Sipas komisionit, ligji fillestar të cilin qeveria është angazhuar ta ndryshojë, ngrinte shqetësime për kufizim të konkurrencës, duke para selektuar kompaninë private pa tender të hapur. Në këtë kontekst, komisioni mirëpret angazhimin e qeverisë për ndryshimin e ligjit special me qëllim hapjen e garës për projektin e teatrit kombëtar, në mënyrë që çdo kompani të mund të aplikojë një propozim për projektin. Shkresa e Komisionit Evropian që mban firmën e shefes për Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën në drejtorinë e përgjithshme për politikat e fqinjësisë dhe negociatat e zgjerimit, Michela Matuela, konfirmon se qeveria ka vendosur të ndryshojë ligjin për teatrin. Ligji special u miratua fillimisht në parlament, por nuk u dekretua nga presidenti. Megjithatë, mazhoranca e shtyu 2 herë votimin e dekretit presidentit, çka do t'i hapte rrugë automatikisht hyrjes në fuqi të ligjit, pasi me sa duket ka vendosur të ndryshojë atë, duke parashikuar tender të hapur për përzgjedhjen e kompanisë private. Ka reaguar dhe Partia Demokratike, e cila e quan letrën e BE-s për çështjen e teatrit kombëtar si rrëzim të ligjit special fusha. Komisioni Evropian ka rrëzuar zyrtarisht ligjin special Rama Fusha për shkatrimin e teatrit kombëtar dhe ndërtimin e kullave me paratë e drogës dhe të korrupsionit, një ligj korruptiv dhe klientelist. Aty thuhet qartë se qeveria dhe bashkia kanë shkelur me të dyja këmbët procedurat e prokurimit të hapur, duke mos mohuar për asnjë moment ndihmën që qeveria i ka dhënë kompanisë Fusha nëpërmjet dhurimit të tokës publike. Ky është Top Channel. Socialistët formësuan sot vërejtjet e tyre për projektin e opozitës në lidhje me vetingun ndaj politikës. Në mbledhjen e grupit parlamentar, Tauland Balla tha se projekti i Bashës dobëson SPAK-un dhe Byron Kombëtare të Hetimit, dy institucionet që do të merren me hetimin e politikanëve, ndërsa projekti i Demokratëve është komentuar si autoveting i politikës nga politika. Projekti i Demokratëve për veting ndaj politikës u komentua se kërkonte të dublonte punën e SPAK, ndërsa sot socialistët formësuan kundërshtimet e tyre për pikat e projektit të PD-s. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla
Mblodhi deputetët e tij mëngjesin e të hënës, ku ka komentuar dhe propozimin e kryedemokratit Basha për një veting të politikanëve. Mësohet se Balla e ka cilësuar nismën e Selis Blu si propagandë politike, që synon të pengojë të zërë rrugën reformës në drejtësi. Nisma e Bashës është që cungimi i reformës në drejtësi pasi SPAK dhe BKH sigurojnë vetingun e politikës në shkallë shumë të gjerë. SPAK dhe BKH nuk kalojnë në sit vetëm lidhjet e politikanëve me krimin, siç parashikon propozimi i Bashës, por edhe pasuritë dhe të ardhurat e tyre. SPAK dhe BKH nuk ndalojnë vetëm te politikanët, siç parashikon propozimi i Bashës, por edhe tek familjarët e tyre. SPAK dhe BKH nuk mjaftojnë vetëm me largimin e politikanëve të lidhur me krimin nga politika, siç parashikon propozimi i Bashës, por sigurojnë që ndaj politikanëve të korruptuar dhe të lidhur me krimin, të merren masa ndëshkuese deri edhe me burgim. Përveç këtij krahasimi të drafteve, numri 2 i Partisë Socialiste mësohet të ketë theksuar para deputetëve të PS-s se nuk është rastësi që propozimi i Bashës vjen pak para se të nisë nga puna SPAK dhe BKH. Nisma e Bashës është autovetingi politikës, ndërkohë përmes SPAK dhe BKH, vetingun e politikës nuk e bëjnë vetë politikanët apo disa kukulla të zgjedhura prej tyre, por organet të pavarura të drejtësisë dhe institucionet kushtetuese, të monitoruara nga BE dhe SBA. Pas muajsh përpjekje për të ndaluar reformën e drejtësisë dhe ngritjen e SPAK dhe BKH, tani që institucionet kushtetuese që do të kryejnë vetingun e politikës janë gati për të nisur nga puna, Basha vjen me një propozim për të dobësuar SPAK dhe BKH dhe për t'i zëvendësuar ato me gjoja një veting që bëhet nga vetë politikanët për veten e tyre dhe nuk merret me pasuritë e tyre e familjarëve të tyre. Grupi parlamentar socialist zyrtarizoi gjithashtu përjashtimin e deputetit të Kurbinit Gjetan Gjitani, siç u kërkua nga kryeministri Rama në mbledhjen e asamblesë. Ndërkohë edhe në Selim Blu nuk munguan lëvizjet. Para ditën e të hënës, Lulzim Basha mblodhi deputetët e tij, ku vendosën ngritja e 4 grupe pune për 4 shtyllat kryesore të platformës së shpallur nga opozita, me qëllim plotësimin e saj me ide. Bëhet fjalë për vetingun e politikanëve, reformën e drejtësisë, reformën zgjedhore dhe ekonominë. Pasi përcolli deputetët, Lulzim Basha takoi aleatët me të cilët era dakord se edhe këtë të njëjtë, opozita do të bojkotojë seancën parlamentare, duke u mbledhur paralelisht me të në qytetin e Durrësit. Për shkak të problemeve me pasurinë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi prokurorin e apelit në Durrës, Bujar Hoti. Ai ishte kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por nuk mund të vazhdojë më garën në këtë institucion pas vendimit të KPK-s. Pasuria i ka ndërprerë karrierën në mes edhe prokurorit të Prokurorisë së Apelit të Durrësit dhe njëkohësisht kandidatit për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, Bujar Hotit. Shkarkimin nga detyra të subjektit të vlerësimit zotin Bujar Hoti me funksion prokuror në prokurorin pranë gjykatës së apelit Durrës. Sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Hoti nuk kishte të ardhurat të lishme që të justifikonte pasurinë që kishte deklaruar. Nga hetimi i kryer, diferenca mes pasurisë dhe të ardhurave rezultonte në minus 4 milion lekë të pa justifikuara. Avokati i Hotit deklaroi se do të ankimojnë këtë vendim, pasi sipas tij, Bujar Hoti dhe bashkëshortja e tij notere kanë të ardhurat të lishme që të kalojnë disa herë pasurinë e deklaruar. Me këtë vendim të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Prokuroria e Përgjithshme pritet të shpallë sërish garën për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, pasi nga kandidatët nga Prokuroritë e Apelit, vetingu ka konfirmuar në detyrë vetëm Arben Dollapin, duke i rrëzuar të gjithë kandidatët e tjerë, ku më i fundit ishte Bujar Hoti. Top Channel zbulon se si mjekët kërcënohen, penalizohen ose pushohen nga puna nëse japin me receta ilaçe të shtrenjta me rimbursim. Një prej mjekëve tregoi letrën sipas së cilës ajo është e kërcënuar me gjop deri në 180.000 lekë, ndërsa paga e saj mujore është vetëm 40.000 lekë. Deki Malma Demirajn. Mjekët e familjes po kërcënohen me vendin e punës për të mos dhënë barna me rimbursim që i përmban lista e barnave të rimbursueshme, por që janë të kushtueshme. Në qendrat shëndetësore në Tiranë ka disa mjekë të cilët përveç se janë gjobitur në shuma nga 200.000 deri në 500.000 lekë, u kanë bërritur edhe letra për të zgjidhur kontratën me Fondin e Sigurimit dhe Kujdesit Shëndetësor. Kjo i ka vënë në presion mjekët, aq sa nuk po u japin ilaçe pacientëve pasi rrezikojnë vendin e punës apo ndëshkohen me gjop. Kjo është letra që i kanë bërritur një mjekë e familje në një qendër shëndetësore në Tiranë. Zgjidhje kontrate për shkak se ka tekaluar shpenzimet e rimbursimit të barnave për periudhën janar-korrik 2018 me 2 milion lekë të vjetra. Por kjo nuk është e vetmja, pasi shumë mjekë në Tiranë, në qendra shëndetësore, janë kërcënuar me vendin e punës nëse tekalojnë fondin e përcaktuar për rimbursimin e barnave. Për këtë, mjekja në fjalë rezulton të jetë gjobitur me 232.000 lekë, kur paga e saj në muaj është vetëm 40.000 lekë. Dhe më pas, i ka ardhur edhe propozimi për zgjidhje kontrate.
Mjekët e familjes, të cilët lidhin kontratë me fondin e sigurimeve, kanë të përcaktuar një buxhet që shkon mesatarisht nga 600.000 deri në 1.200.000 lekë në muaj për barnat që duhet të rimbursojnë. Kjo shumë edhe mund të tejkalohet, por duke justifikuar arsyen. Pas presionit të bërë nga fondi se do t'u zgjidhen kontratat, mjekët e familjes nuk guxojnë të ndryshojnë mjekimin pacientëve, edhe kur është e nevojshme. Rasti më i fundit ishte një ditë më parë ku përshkrimi i medikamentit Xarelto vinte nga mjek të QSUT-s, të cilët janë profesor dhe kurse mjekimi nuk mund të ndryshohet nga një mjek familjeje, por edhe në bazë të pikëzimit të përcaktuar nga fondi, pacientja duhej ta përfitonte, pasi kishte më shumë se 3 diagnoza, ndërkohë që mjekët në qendrën shëndetësore të Lagjes nuk ja jepnin. Kujtojmë se pak kohë më parë u zbulua një skemë mashtrimi me barnat me rimbursim në vlerën rreth 5 milion euro, pjesës së cilës ishin punonjës të fondit të sigurimeve të Tiranës dhe jo mjekët. Mbetjet që digjen jashtë çdo kriteri në vend grumbullime jo vetëm që kërcënojnë shëndetin e njerëzve dhe ndodhin ajrin, por në prenjas po bëhen shkak edhe për ngordhjen e baktive. Banorët janë alarmuar ndërsa dyshojnë se shkak mund të ketë qenë shkarkimi i një makine me miell të skaduar. Ndjekim Bruna Kërçykun. Ky është vend grumbullimi i mbetjeve urbane të Bashkisë së Prenjasit, i cili nuk ka asgjë të ngjashme me kriteret e përcaktuara në ligj për funksionimin e një landfilli. Vend grumbullimi ndodhet rreth 5 kilometra larg qytetit në një kodër mes fshatrave. Mbetjet grumbullohen në këtë ambient të hapur dhe më pas digjen duke çliruar gazra të rrezikshëm në natyrë, por për banorët e fshatrave këtu pranë problem përbën fakti se bagtit po ngordhin pasi ushqehen pikërisht në këtë fush. Aty këshin rënë miell, o derdhur miell. Po se kush e ka prurë së dim. Dhe në ngordhen, 2 lop mua, 2 lop kësaj shoqes. Ajo fusha është shumë pranë fshatit tuaj, a ka qenë shqetësim herë tjera për ju? Mu ngordhe edhe 1 vit. Aty kanë ngordhur lepuj, kanë ngordhur kafsh, tegra të pyllit, qenë të Lagjes, edhe qenë im ka ngordhur atë. Shqetësim ka qenë gjithmonë, ne aty kalojmë, e kemi rrugë fshati. Shqetësim është shqetësim, në atë kur digjen, edhe kur hidhen, pastaj vjen makinat e hidhen dhe jashtë rrethimit. Tani ne kërkojmë kush e hodhi makinën me miell. A ka të drejtë ky që pati miellin ta hedhi, e ka hedhur dhe jo shumë afër, jashtë rrethimit. Një tani, edhe ky miell që se do përdorej për njerëzit, se tani mase akuja kishin frikë dhe e morën e larguan. Po të përdojë për njerëzit, që do bëjë? Na i qojmë lopët, ne i kishim pa marak. Hallimen i kemi me frikë se... Po kur digjen, vjen tymi këtu? Si vjen tymi që s'është laf, mu këtu vjen tymi. Banorët dyshojnë se në vend grëmbullimin e mbetjeve urbane është depozituar një makinë me miell, i cili mund të jetë bërë shkak për ngordhjen e baktive. Specialistët nga Drejtoria e Bujqësisë kanë bërë groposjen e kafshëve, ndërsa së bashku me AKU po punojnë për identifikimin e shkaqeve. Një nga kriteret bazë të funksionimit e një landfilli është rrethimi i tij për të mos lejuar kalimin e kafshëve të buta apo të egra. Ndërsa në gru të Shkodrës nuk ka ujë, banorëve u duhet të ecin në këmbë për të mbushur ujë ose duhet ta blejnë atë. Me banorët bisedoi Teodor Gjerga. Zona e Grudës ndonë se vetëm 5 km larg qytetit të Shkodrës nuk furnizohet me ujë të pishëm prej 2 vjetësh. Banorëve të kësaj zone u duhet të ecin orë të tëra në këmbë për të siguruar ujë. Një zgjidhje për ta janë edhe puset, por papastërtia e tyre i detyron ta blejnë ujin. Ka edhe nga ata që e kanë të pamundur të mbushin ujë në distanca të largëta për shkak të problemeve shëndetësore. E tillë është edhe Shkurt e Kodra, asaj duhet çdo ditë të mbush ujë për nënën e saj të moshuar. Shkurtja është invalide dhe në kushte shumë të vështira ekonomike. Të ardhurat e saj të vetme janë 10.000 lekë të kempit dhe pjesën më të madhe të tyre i shpenzon duke bler ujë. Nuk kena fare. Me bidona, depozitat e ujit i kena këtë, 100.000 lekë marrë kemp. Edhe 50 më do të me ble ujë, se pa ujë nuk ka jetë. Ajo thot se i ka dërguar letër edhe kryebashkiakes Voltana Ademi, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. I kena quë disa herë letër kryetarës bashkisë, s'na ka përgjigje as pak. Me një fjallë na o zëdveç. Të njëjtin shqetësim kanë dhe banorët e tjerë të cilët thonë se hasin mjaft vështirësi për të siguruar ujin e pishëm. Ujë s'na ka arve shqa marim me pusa. Shumë shtirë, na kena ujë me loa, me kështu po. Ujë pishim s'kena.
Unë jam 60 e sa vjeç, edhe sot kam shkuar orë larg me mush ujë ku ka burime, ku e diktojmë se ka ndonjë qezme, ndonjë burim, ndonjë. Gruda ka një popullsi prej rreth 3.000 banor, të cilët përveç gjendjes së vështirë ekonomike prej 2 vitesh, u duhet të përballen dhe me mungesën e ujit. Plazhi i pemës së thatë që dikur simbolizonte frikë dhe terror në regjimin komunist, sot preferohet nga shumë pushues vendas, por edhe ata nga Kosova dhe huaj. Po çfarë i sjell turistët në cepin më të afërt mes Shqipërisë dhe Greqisë, ndjekim se çfarë thon vetë pushuesit. Pika më e afërt mes Bregdetit shqiptar dhe atij grek, plazhi që sot njihet me emrin Pema e Thatë, dikur ishte një simbol terrori dhe frike kolektive për banorët e Ksamilit. Posta kufitare dhe pika e vrojtimit mbi qyrtë tentativat e aratisjes nga Shqipëria drejt Korfuzit dhe botës së lirë. Në këtë breg me 10 njerëz humbën jetën dikur, gjatë përpjekjeve për t'u larguar diktaturës. Temellana, i 77 vjeç, ish ushtarak, thot se bregu i fortifikuar ka ndryshuar shumë. Vendi është përshtatur nevojës për turizëm dhe shërbime turistike. Kam apritur se unë kam marrë ka pjanu shtepër, nuk kam myrë këteja. Kurse dje më qoj dje lartë, jam ik shumë i kënaqur edhe çfarë të them. Por për te turizmit, Hasan Dervishi nga Gostivari tregon se vizitorët nuk dinë asgjë për të kaluarën e këtij vendi, pavarësisht se kurioziteti është i lartë. Dervishi thot se çmimet dhe shërbimet janë të mira në vende të izoluara dhe larg zhurmës. Turistët sipas tij gjithnjë e më shumë po eksplorojnë brigje të vetmuara dhe pa shumë fluks. Kam nevojë më tepër investime, jo me investime të kufizuara, vetëm disa këtyre që bandit të këtij vendit, kupton që si e shifni vetë. Këtij vendi se di aq mirë historinë, di historinë e popullit shqiptar, di fort mirë, shërbimet më të lira po, më të mira jo. Edhe Ramadani nga Prishtina ka zgjedhur Ksamilin dhe Pemën e Thatë për qetësinë dhe pastërtinë e ujrave, por shpjegon se nuk din asgjë për të kaluarën historike të këtij vendi. Unë nuk di për këtë vend, kështu që veç që si pesho si vend turistik i bukur aty. Nuk di një fare histori për këtë vend. S'kam dëgjuar ne. Vizitorët në plazhet e jugut po shënojnë fluks më të reduktuar këtë fillim shtatori. Plazhet e Ksamilit dhe Sarandës po frekuentohen nga vizitorë nga veriu i Evropës, por edhe nga trojet shqiptare. Ekspertët e turizmit vlerësojnë se i gjithë bregu ka destinacione me potencial të lartë turistik, ende të pa eksploruara, siç është ky destinacion i harruar i luftës së ftohtë. Liderët politik të shqiptarëve në luginën e Preshevës kërkojnë që Kuvendi i Kosovës të miratojë një rezolut ku të shprehet vullneti për bashkim. Presidenti Thaçi i priti ata në Prishtinë dhe tha se propozimi i tyre do të prezantohet te kryetari i Kuvendit, kryeministri dhe partitë politike. Liderët politik të luginës së Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës i kërkojnë liderëve të Kosovës që sa më shpejt të miratojnë një rezolut në Kuvend, përmes të cilës të përkrahin vullnetin e tyre politik për bashkim. Pas takimit të liderëve të luginës me presidentin Hashim Thaçi, kryetari i komunës së Preshevës, Shqipëri Marifi, lexoi kërkesën e nënshkruar nga përfaqësuesit politik të luginës, duke thënë se shpresojnë që kjo kërkesë sa më shpejt të procedohet në Kuvendin e Kosovës. Vetë Thaçi i ka dhënë edhe një herë mbështetje e vullnetit të shprehur të shqiptarëve të luginës për t'u bashkuar Kosovës. Njëherësh ai ka mbështetur edhe përfshirjen e përfaqësuesve të këtyre komunave në delegacionin e Kosovës në kuadër të dialogut me Serbinë. Sipas Thaçit, lënia e këtyre 3 komunave brenda territorit të Serbisë ishte një padrejtësi historike që duhet korrigjohet. Njerëzit i kanë drejtuar Kuvendit të Republikës së Kosovës, ata partive politike shqiptare me kërkesë për një rezolut në Kuvend dhe deklarohen. Janë për ose kundër, e di që janë gjithë për, por le ta zyrtarizojnë. Dhe mos të humbim kohë. Edhe njëherë presidenti Thaçi tha se inicimi i korrigjimit kufirit të Kosovës me përfshirjen e këtyre 3 komunave është çështje të cilën ai do ta shtrojë në tryezën e bisedimeve, por tha se nuk mund të garantojë se rezultati do të jetë përfshirja e luginës në kuadër të territorit Kosovës. Thaçi sërish u shpreh kundër që si kompromis me Serbinë, Kosova të shkëmbejë pjesën veriore me këto 3 komuna. Ndërkohë ai tha se nuk mundet të vizitojë komunat Preshev, Bujanoce, Medvegj, pasi autoritetet serbe e mbajnë në fuqi dënimin ndaj tij. Komentet e Thaçit pasojnë debatet e shumta publike pas vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në veri të Kosovës, sipas të cilave tani do të duhej që edhe Thaçi të vizitonte luginën e Preshevës. Për procesin e digitalizimit doli pak çaste më parë në një konferencë për shtyp drejtuesi i Amas Genti Sala. Ai tha se janë shpërndar 88.000 dekodera falas për familjet në ndihmë ekonomike. Ne të paktën kemi mbi 5 subjekte të njohur që shesin të ndryshme, që shesin
dekoderave DVB të tyt, mos harrojmë që këto subjekte 5 janë si numër subjektesh, por secili ka rrjet shumë të gjerë që transmeton të paktën në zonën Tiranë-Durrës. 88.000 është numri i dekoderave që kanë shkuar për personat që kanë nevojë ose janë të pajisur me kartën për ndihmë ekonomike. Kjo kategori është mbuluar 100%. Autoriteti i mediave nuk hyn tek çmimet e subjekteve, nuk hyn të vendosë çmime, por autoriteti i mediave bashkë me institucionet e tjera ka vendosur me anë të rregulloreve të miratuara nga Këshilli i Ministrave karakteristikat që duhet të kenë dekoderat. Që prej paraditës së sotme nuk ka më transmetime analoge në qarkun e Tiranës dhe Durrësit, por si mund ta ndiqni sërish Top Channel ju që nuk patët sinjal në ekranin tuaj. Rudina Muça na tregon detajet. Në orën 10 të së-hënës janë mbyllur transmetimet analoge tradicionale të Top Channel në qarqe Tiranë dhe Durrës. Abonentët e digital e kanë tashmë të listuar programin e Top Channel, ndërsa pjesa tjetër e teleshikuesve duhet të ketë një dekoder DVB T2. Ervehet Sukalla është një pensioniste nga qyteti i Tiranës. Në mëngjesin e sotëm ajo vuri re se televizori i saj nuk merrte më asnjë kanal televiziv. Për këtë arsye, ajo ju drejtua dyqanit digital. Përshëndetje, zotëri. Televizori s'na punon. Si veprohet? Për të parë kanalet televizive nga sot e tuti, juve duhet patjetër që të pajiseni me një dekoder DVB të dy. Në anë të këtij dekoderi mund ndiqni kanalet e digital të platformës digitalbit, po ashtu mund ndiqni edhe kanalet televizive. Dekoderi TVB T2 kushton 2.990 lek dhe së bashku me të gjithashtu fitoni kartën smart dhe abonimin një mujor familjar të kanaleve digitale. Në momentin që nuk bëni abonimin digital, dekoderi DVB T2 do të ofroj falas kanale televizive me një cilësi më të mirë. Në çdo pikë të dyqanit digital, stafi do të jetë aty për të dhënë udhëzimet se si lidhet dekoderi TVB T2 me televizorin. Zotri, unë nuk di ta lidh dekoderin. Për të mundur lidhjen e aparatit me televizorin, marrim ushqyesin. Ushqyesi vendoset në fole. Kemi fishat me ngjyra që i vendosim sipas ngjyrave. Po jeni ta gjë dhe mbrapa televizorit. Kemi dhe antenën e jashtme që vendosim në fole. Për të lidhur dekoderin me televizorin, mjafton të bëni këto veprime. Tani po vendosim energjin. Këtu do vendosim antenën. Tani po vendosim kablin HD. Marrim pultin e televizorit e hapim. Bëjmë kërkimin. Ke HD dyshi, japim OK, dalin gjithë kanalet. Të gjithë qytetarët që duan të ndjekin Top Channel dhe kanalet digjitale, të cilët kanë televizor të vjetër, duhet të pajisen me dekoderin TVB T2, ndërsa ata persona të cilët kanë televizor të ri të tipit TVB T2 e kanë të inkorporuar dekoderin, që do të thotë nuk ka nevojë të blejnë një të tillë të ri. Sezoni i ri televiziv ka startuar në Top Channel, janë plot 25 produksione që do t'ju shoqërojnë për gjatë muajve në vazhdim. Top Channel risjell programet më të mira deri më tani, por edhe një sër emisionesh të reja, premierat e të cilave janë në orët e fundit të përgatitjes. Top Channel nisi sezonin e ri televiziv me paketën më të madhe të programeve të reja, por edhe atyre ekzistuese. Plot 25 produksione, një pjesë të cilave ka nisur transmetimin tashmë, e të tjerat janë në orët e fundit të përgatitjes së premierave. Çdo ditë një ngjarje, çdo ditë një intervistë, çdo ditë një Denis Dynjaja po sjell çdo ditë nëpërmjet intervistave aktualitetin e ditës. Pasditet janë bërë me më shumë ngjyra, me ftesë në pesë, me bijeta sulon. Të hënën, Eno Popi ishte në premierën e Dilema, Deal or No Deal, një formati transmetuar në 70 shtete, ndërsa ngjarjet politike do vinë në moderimin e Eni Vasilit në Open. Top Story këtë sezon do t'jetë investigativ, por me garë e shumë argëtim do jetë Hell's Kitchen me Renato Mekollin. Hipokrati është emisioni më i ri kushtuar shëndetit, por surprizat nuk mbarojnë këtu. Kjo është pranvera në Top Channel, e cila do risjell programet që tani kanë bërë emër,
The Voice Kids 3. Zonja dhe zotrinj, mirë se vini në spektaklin më të çmendur. Dua të bëj të lumtur. Big Brother VIP, Wake Up. Në shtëpinë tonë. Fix fare, procesi sportiv, Top Show, Pop Culture, gjurmë shqiptare. Shiko kush luan, Top List, ekskluziv dhe portokalli. Mirë se keni ardhur në portokalli. Ky është Top Channel.